Në arkun kohor të 6 muajve, Durrësi u përball me dy momente kritike, tërmetin e fund nëntorit dhe pandeminë e COVID-19. Në një intervistë të zgjeruar për Adrenet, kryetari i Partisë Agrare Ambientaliste, Agron Duka, ndërton një panoramë të plotë të situatës, duke cilësuar si të tej zgjatur periudhën e rekuperimit të dëmeve të lëna pas nga goditja e forcës sismike 26 nëntorit 2019. Natyrisht janë të dyja faktore që ndikojnë negativisht në jetën e qytetit. Kjo e para në zonën tonë, Durrësit, sepse ra pikrisht në këtë zonë, akoma i vuajn pasojat, sepse s'është rikuperuar, me gjithë se duket që ka një farë impenjimi të qeverisës qëndore dhe vendore, u morën edhe goxha lek nga donatorët ndryshëm, nga cilët nështë shumica janë kredi, po ishin domosdoshme. Por gjithsesi vret një farë ngallësie, njerëzit janë akoma me probleme banimi, me probleme të riparimeve të këtyre banesëve dëmtuara. Kështu duket që, më thënë, ajo periudha e rikuperimit po zgjat shumë. Po se për këtë Covidit, kjo është një fenomen botëror, sepse s'është vetëm fenomen shqiptar, aq më pak i Durrësit. Por gjithsesi Durrësi e vonë më shumë sepse duhet të jetë një vend turistik. Edhe në këtë sezon ne si shihet, po më thënë, shumë pak po e shfrytëzojmë këtë që në ka dhe natyra, pra bregdetin. Kjo jo për faj të njerëzve apo të mënyrës administrimit, po për faj të situatës, sepse shumë turistë cilët frekuentonin Durrësin nuk vinë tashmë. Dihet që shumë njerëz, si, dhe më thënë, klientë të këti lloj bregdeti kanë qenë nga vendet e lindjes, cilët pothuajse nuk vinë fare. Vinë një pjesë të shqiptarët Kosovës, po edhe ata në sasi të kufizuar. Edhe, si më thënë, edhe ajo paniku që është përhapur për Covidin, qoftë edhe brenda vendit, ka dhënë pasojat e veta. Futë këtu, në është edhe një mënyrë ngasia të menaxhimit, qoftë nga pushtetet vendore, qoftë edhe nga ai qendror, sidomos në drejtim të mjedisit, sepse, si që keni parë ju, shumë ambiente të zonave turistike të Durrësit, kanë pas probleme me plera të hedhura në mënyrë pa kontroluar, bile pra pa kosh, ne kemi pas një problem shumë të madhë, sepse duke qenë që hoqen ato në aty vënd e grumëdhimit plerave edhe filluan të akumulohen plera në mënyrë të pa kontroluar, kjo ishte një met e njësve që merë me atë punë, sepse duhet kishim planifiku për para se të ishtë një plerat atje ku do shkonin, dhe si që dini bile i hodhe në vëndet në ndryshme të zonës Durrësit, bashkisë Durrës dhe pati reagime bile nga popullata. Shkuri gjitha kjo në situatë në pikun e turizmit, sodi efekte negative. Pra, nëse të bëjmë ledhim me një fjalit, do të thoja që ka dy faktor, një faktor i cilës një faktor objektiv që nuk varet nga njerëzit, pra Covid-i nuk mund të fajsojmë personalisht njëri të pak të në Shqipëri, pavarësisht teoritë konspirative që thuhen, po nuk flitet për shqiptarë. Dhe nga ana tjetër edhe mënyra e menaxhimit të qeverisjes qoftë qendrore dhe ajo vendore. Duke u ndalur te qeverisja vendore, drejtuesi i Partisë Agrare Ambientaliste, shpreh se në krye të bashkisë së qytetit bregdetar duhet të jetë një njerëz që ka marrë vot besimin e zgjedhësve. Një gjendje kaotike e cilëson zoti Duka atë me të cilin po përballen aktualisht qytetarët dursak. Se kush e ka fajnë, qysh e kam fajnë nuk e di, po unë gjithmonë e kam thënë, po habite me indiferencë me qytetarëve të Durrësit, që pranojnë një situatë tillë, që shkojnë e vinë njerëz pa asnjë lloj backgroundi, qoftë menaxhues, qoftë politik, dhe nuk di kush është, nuk e paragjykoj, po ty zgjedh kaloj dhe tjetër kryetar bashkie nëse e respektoj. Edhe këto s'ndjehen fare. Domethënë mendoj që qytetarët e Durrësit duhet të jenë të shpërthejnë, të jenë alert, të thonë në zotëri, po si ka mundësi, një nga qytetet më të rëndësishëm Shqipërisë, ju bëni eksperimente, bëni një palë votime që nuk quhen zgjedhje, për fajtë politikës, po them, s'po i hymë kësaj se kush e ka këtë, hiqni atë, apo ajo jep dorëheqjen, thonjë sa sepse ishte shumë dyshim, veni një tjetër, hiqni dhe atë edhe veni një tjetër, do të thotë ne nuk jemi vend eksperimental, përkundërzi, jemi, themun, qyteti ndoshta më i rëndësishëm i Shqipërisë. Kështu që në mënyrë absolute, sa më shpejt jetë mundur, sidomos këto që janë në qeverisje, duhet gjithë zgjidhjen që Durrësi nëse të ketë njëri i cili të jetë
i zgjedhur, i votuar nga banorët e Durrësit, edhe si thuhet të ketë një përgjegjshmëri më të madhe për menaxhimin e këtij qyteti, sepse edhe kjo është një nga defektet kryesore të gjitha problematikave që vijnë Durrës. Këtu nuk ka të bëjë me personin që është, u thash nga një farë kush është. Ka të bëjë me drejtuesin e institucionit, nuk mund të jetë drejtuesi i institucionit sot në pluralizëm një njeri e mos i katë verit. Po fund fundit e verit kur të mëron të jetë edhe pushtet. Edhe ishte ndryshe puna sepse i tillë ishte sistemi, ka qenë sistem monopartiak. U hitë partia, vendi njeria dhe ai transmetonte gjithë pushtetin që kishte partia. Nëse ti zbosha atë punë, që turnonte ai i cili fund fundi jepte mesazhe në Verhoxhës ty të fuçi në burg, po sot kush pyet për këtë? Kështu që ka një gjendje kaotike jashtëzakonisht keqe, e cila duhet në mënyrë sa më shpejt të jetë mundur duhet rregulluar. Nuk ka sepse dursakët paguajnë kostat një politike të mrapsht e cila mund të shtyjë Durrësin në këtë mënyrë sa duan këta. Edhe unë thash, e them dhe ngulkëm që dursakët duhet pa tjetër të kenë një reagim për këtë punë, vetëm partitë politike, po qoftë edhe njerëzit e thjeshtë. Nuk ka sepse të jenë kaqë diferencë, sepse fund fundit kjo ka të bëjë me jetën e tyre të përditshme. Përveç indiferencës së qytetarëve, kush e ka fajin? Jo, nuk thash kryesisht për indiferencë, po edhe indiferencë. Fajin, unë thash e ka politika, natyrisht. Po opozita? Natyrisht, të dy, unë thash politika, nuk thash opozita dhe majoranca. Politika për arsye se konfliktet ekstreme ndërmjet dy palëve bën që opozita për shkaqe të cilit ajo argumenton nuk hyjnë në zgjedhjet vendore, nga ana tjetër majoranca duke qenë e kacavirë nga një pushtet monopartiak e cila, domethënë, ishte e lakmueshme për këtë majorancë, pranoi ta merrte atë lloj pushteti ashtu siç thash në një farë mënyrë me një emrim, pastaj ato që ndodhen mbrapa ato ishin të shumtuara, e them me plot gojë të shumtuara. Nuk mundet mirë fitoj një njeri e cila mund të jetë një zgjedhje kontroverse, shumë e diskutueshme, por gjithsesi ishin zgjedhje të pranueshme nga ndërkombëtarët. Pastaj i mbushni mendjen ose i krijonin një ambient mbytës që ata japin tërheqin, vendosni një tjetër, super çeki vendos një tjetër, por dursakët çish tash nuk janë vend eksperimental. Kështu që në këtë kontekst faji kryesore ka majoranca, po jo e gjitha, e ka Edi Rama. Personalisht Edi Rama është morë me Durrësin me emru e me çemru njerëz sipas shijeve të veta apo të njerëzve të që janë afër tij. A do të kërkoni ju proprietar bashkie në Durrës? Nuk mendoj që domethënë nuk e mendoj si diçka pozitive që unë soj sot të garoj për Durrësin, nëse do të ketë garë, apo kupton se nëse po japim dhomë do ketë garë apo jo. Unë i kam, domethënë kam një parti, siç e dini, Partia Agrare Kapitaliste, për cilën jam investuar rreth 14 vjet, nuk kam pas mundësi asnjëherë të garoj në sikën e kësaj partie, kështu që po pres që të vinë zgjedhjet e radhës dhe të garoj në krye të kësaj Partia Agrare Kapitaliste për të pa se sa jemi të pranueshëm në elektoratin shqiptar. Kështu që e shoh si më të rëndësishme që të përfaqësoj Partia Agrare Kapitaliste në zgjedhjet e ardhshme parlamentare se sa si një kryetar i ardhshëm i bashkisë. Por a do të garojë Agron Duka për të drejtuar bashkinë e Durrësit? Nuk mendoj që domethënë nuk e mendoj si diçka pozitive që unë soj sot të garoj për Durrësin, nëse do të ketë garë. Apo kupton se nëse po japim dhomë do ketë garë apo jo. Unë i kam, domethënë kam një parti, siç e dini, Partia Agrare Kapitaliste, për cilën jam investuar rreth 14 vjet, nuk kam pas mundësi asnjëherë të garoj në sikën e kësaj partie, kështu që po pres që të vinë zgjedhjet e radhës dhe të garoj në krye të kësaj Partia Agrare Kapitaliste për të pa se sa jemi të pranueshëm në elektoratin shqiptar. Kështu që e shoh si më të rëndësishme që të përfaqësoj Partia Agrare Kapitaliste në zgjedhjet e ardhshme parlamentare se sa si një kryetar i ardhshëm i bashkisë. Kreu i Partisë Agrare Ambientaliste Agron Duka konfirmon për Adrianet se në zgjedhjet e ardhshme parlamentare do të kryesoj listën e kandidatëve për deputet të qarku Durrës. Durrës do jetë vetëm Partia Agrare Kapitaliste, sido që të vi puna, ti lista ta pra lista të mbyllura, nuk do preferoj të isha lista të PD-s. Unë kam hyrë lista të PD-s herën që kaloi për shkak të marrëveshjes së 2017-s. Vasha Rama nuk u regjistruan
partitë politike në KQS, se s'pati kohë, dhe u detyruam të futem lista PD-s. Pra ishte një vendim i detyruar dhe jo i imi, por me dëshirë nuk dëshiroja edhe për shkakun që unë ju thash. Fundit unë vi nga një parti e majtë, pavarësisht unë kam qenë deputet i pavarur i mbështet nga Partia Socialiste, por nuk më them që unë jam i djathtë si natyrë, kështu që pavarësisht nga në tezë që unë sot jam në alianzën e Partisë Demokratike, pra unë kam si më thënë profilin tim. Edhe do dëshiroja të paktën këtu në Durrës se ke njerëz plot që nëpër Shqipëri thonë që ky ka ikë sa ne ku ka burrni etj, po të paktën këtu që ma di burrnin. Unë duhet përfaqësoj veten tim edhe njerëzit që mendojnë si unë. Që po thash po, them po, po thash to, them jo, them jo. Edhe menoj që këtu duke qenë kjo parti që unë përfaqësoj e kanë shumë më të lehtë me majtë fjalën e dhënë, sa të jemi futë një listë tjetër. Se si do qofte, po të dalësh nesër me listën e Partisë Demokratike, e detyruar moralisht, mota mot zbatosh programin Partisë Demokratike dhe të bësh atë që thotë Partia Demokratike. Po të jemi këtu, kemi një farë, du më thënë, integriteti, s'po thejmë pavarësie, sepse moralisht edhe koalicionit tjep një farë vartësie, por një farë integriteti. Përndaj, unë do kandidojnë në kryet listë partisë agrarën dhe listën në qakun e Durrësit.